Qeverinë, as presidencën, as kërkon hiç, kem nevojë na. Okej. Faleminderit. Kena dhënë dhurata një herë, nuk japim më dhurata politike. Okej, një pyetje nga një shikues që vjen nga Prizreni, thot a ja keni bërë me hile Abdullah Hotit, ish kryeministrit, që e keni vendosur në numër 13 në rang list, pra të votuesve, dhe zonjën Kica e keni vendosur para zonjës Hikmete Bajrami. A është pa merit? Po, jo, ose ka diçka? Atëherë ma drejtë kanë më bon pyetje se unë jam të fol, pse unë jam dal numër 4 e nuk jam numër 2? Pse nuk do të më dhon përgjigje për tjerë? Unë jam përgjigje për numrin tim. Jo, si musafir këtu. Po me vetë faktin që Edhe ty të pas gaboj pa drejt. Ky shikuesi nuk dhe me valorizu edhe me ndërtu ata që ne kemi spjegu. Janë në listë në dhjeçën e parë, janë nën kryetarët e LDK-s, sekretarët e LDK-s edhe mandej i pari mas nën kryetarëve dhe sekretarëve është ish kryeministri. Me pas ndodh pyetja ma e drejtë kish ndodh. Pse Abdullah Hoti nuk është nën kryetari i LDK-s? Kjo do të më bëj Lumir Abdixhiku, jo mu. Okej, po edhe Lumir Abdixhiku do të duhet i bëhet, vetëm duhet të ketë guxim Lumir Abdixhiku që të vijë këtu dhe t'ja bëjmë. Atë s'mund t'ja japun, atë duhet ta ketë ai. Pyetje nga Ilir Seferi, nga Gjermania, Augsburgu. Thot, pse përjashtuat Valon Murtezajn nga Lidhja Demokratike e Kosovës? A ka përgjigje Lutfi Haziri për përjashtimin, thot, të nipit Adem?